Kryeqyteti nuk ofron shumë mundësi zgjedhjeje këtë fundjavë, por ofron cilësi. Arti i mirë që pak herë mund të gjeni në teatro ose galeri ka mbërritur, por një lloj si koncerti simfonik i mbrëmjes së të premtes në Teatrin e Operës dhe Baletit ka vetëm një mundësi për të shijuar. Mozart dhe Tchaikovsky mbërrin në kryeqytet në drejtimin e muzikantit më të mirë të shekullit të 20, Christian Lindbergh. Artisti jo vetëm do të drejtojë orkestrën, por edhe do të performojë në trombon, me instrumentin që e bëri të njohur në të gjithë botën. Por asgjë e re nga skenat e teatrove, pas tremotrave të Çehovit, Teatri Kombëtar përgatitet për të zbutur kryeneçën e Shakespeare-it, ndërsa të çmendurit Adams dhe Made in Albania janë projektet që po përgatiten për publikun në Teatrin Eksperimental Kujtim Spaj Vogle. E janë teatr. E janë teatr. E janë teatr. Ndërsa për të rinjtë të rriturit teatrot po përgatiten, për fëmijët vijnë shfaqjet në Teatrin e Metropolit dhe Parku Mambi në Teatrin Eksperimental. Një nga shfaqjet më të nduese për të vegjëlit këto kohë mbetet ende alternativa e Cirkut Beluçi. Galeria Kombëtare e Arteve këtë fundjavë hap dyert për dashamirësit e portretit. Llambi Blido, një nga emrat më të njohur të artit vizual në Shqipëri, sjell ekspozitën e tij të dytë pas më shumë se 30 vjetësh, kur guxoi të shfaqte edhe veprat e tij më të mira. Në këtë ekspozitë vijnë 100 vepra të Blidos, por tani më jo vetëm portrete.